mua më intereson që çfarë prodhon marrëveshjet e kësaj natyre në mirëqeverisje. Dhe me qira fjala ke Shtetet e Bashkuara të Amerikës që i ke emrin akti përmendësh, po ten tjetrën, që ka qenë qeverisja Berisha Meta kur Hillary Clinton, sekretare amerikane i shtetit, erdhi tha që hajdeni dhe merrni shembull nga demokracia funksionale në Shqipëri. Është e vërtetë apo s'është e vërtetë? Kjo. Po më që përmendën për Amerikën dhe e ke emrin akt. Po Blinken i çfarë thot tani apo? Apo kjo është. Edhe një herë po këtë po them, jo, këtë po them, me që përmendën Blinken, Blinken e kanë rregull, ti e ka bërë. Po se kam rregull, ka rregull me veten e vetë, s'e pyet mua. E nuk analizëm, pyet mua analizën, nuk po të themon. Jo, nuk po të pyet, por ti e ruajmë koherencën po të themon. Në konsiderat, po e pra, për çështje koherencë po të them edhe unë. Blinkeni po akuzon Sali Berishën për atë që para arsye aty ka një njëjta parti që certifikonte qeverisjen Berisha Meta si marve si qeverisje si demokracinë për të marrë shembull nga vendet e tjera. Po. Pra, o flasim për koherencë në të gjitha drejtimet, o jo kur bëhet fjalë për Berisha Meta si koherent, kurse Blinkeni me Hillary Clinton janë koherent. Kjo nuk është analizë. Ne analisti jemi, gazetari jemi, njerëz publik jemi, ti themi gjëra siç janë. Unë nuk po them që ekziston non grata.